Suksesi i biznesit tim dhe produktet që ju ofroj klientëve të mi shihet pas një investimi me teknologji eficiente. Ky investim ka bërë të mundur rritjen e prodhimit, kursimin e kohës dhe kursimin e parave. Këtë e kam arritur duke investuar në pajisje të cilat e kursejnë energjinë. Shpesh më pyesin, pse investoj kaq shumë në pajisje eficiente? Gjithmonë, kam vetëm një përgjigje. Besoni, ja vlen. Eko kredi për biznese, investim që ja vlen.